Nu se duce. Tani, tu nu ești peste vite, da? Tu. Tu ai găsit lu, fiori fara, fara, tu vii de sada, avem, că pas cu nume Guida. Curăți și maneora, gjithë Shqipëri. Pastaj na vini nevoja që kërkoni një servis, sepse kemi pas probleme. Pam kështu si... Bërin çdo lloj servisi apo... Çdo lloj. Nuk themi që mi kalli të gjitha ato çezet e servisit. Do shoh që ke kryesisht sportive, nuk ke si tipaks. Nuk kryesisht specializuar për... Po. Për ata që janë edhe profesionistë. Po që si me këto mountain bike, edhe roadin, pastaj e një gjithë, po që... Qa marke shke? Po markat më... Santa Cruz. Më të mira janë amerikane. Ashtu? Për bicikletat. Që janë në mountain bike. Italia është për roadin. Për roadin. Po së tregu dhe Santa Cruz i dhe specialize. Po ti këtë edhe me baterie, bre? Këto për të janë me baterie. Shumë. Shumë. Këto janë për mal, janë pak ekstrem si... si materia. Shumë. Këto janë gritë, gujta që bëjmë djetore në e në Tiranë. Në shumë të bunkartin. Në shumë bunkartin. Pastaj hyrim me teleferik, manet datit, edhe zbresim ka një shtetë. Po, është i burë? Shumë burë. Po, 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 të jetë profesionist, apo po të jetë një semi? Jo, s'ka. Dhe mund të jetë një trejtë, që shtetë? Nuk është shumë impenjativ. Është shëtitë, më shumë. Tu shërbeni vedem lagje, apo ka që vjene përshmë nga lagje tjerë? Tu nga gjithë. Tu vinë nga Macedonia, nga Kosovë. Ashtu? Ajo që ne mendojmë pak dhe kërkesin e vene djemë, të është që ne të bëjmë një regulore qytetet për bicikletat. Si që kam në të gjithë mjetat, se jo dhe bicikletat, jo për një shumë për për ti shqetsuar ata që marrë në bicikleta, po për ti ndimuar, për ta promovuar bicikletat, sepse si që shumë për shdo tit, edhe mentaliteti ka shëshuar. Edhe normalisht më shumë të rinë për përdojnë bicikleta, jo vetëm se është ekonomikë, por sport, është shëndetshme. Edhe është bërë edhe trend, është bërë edhe modë. Në fillim fare, ishte një alibi që dhe qëndronte. Që thoshe njerëz të mirë lali mirë apo ku janë kursit. Pastaj mirë lali mirë do të japse me i vi, po ajo po si ishte ndarë dhe makina të. Kur se tash i kanë rënë si alibi. Se tash edhe kursit janë, po dhe janë dhe të sigurta ose të ndarë. Ka rëndë të bësh bulevardin Zogu i parë, ti je me spend, të bësh Ruben Kavajs, ti je me spend. Po vetëm që je mbrojtur, po je është dhe këndshme letim nga e syri. Bicikletat në këtë periudhë ka pas rritje të gja. Gjithë që afrohen të këne gjenë dhe pjesën e shërbimit, ne ofrojmë dhe guida. Tirana ofron shumë rrugë sigurta, tani dhe vetë qiklistët po shkojnë edhe po e fitojnë vetë atë respektin ke shoferët. Edhe shoferët po bëhen shumë të kujdesshëm. Tani kemi shumë infrastrukturë, kemi shumë sinjalistikë, edhe gjithashtu po krijohet edhe një kulturë e përdorimit të bicikletës brenda Tiranë. Dhe jemi shumë pozitiv për të ardhmen. Është një kënaqësi e veçantë me Brianën dhe gjithë grupin e Bike Pointit në një kontekst që nuk është një kontekst i lehtë, po ndoshta çdo sfidë mund të kthehet në një mundësi të jashtëzakonshme. Edhe unë besoj që në kontekstin ku ne jetojmë, ku është rritur çmimi i naftës, për vendime që nuk varen ne. Në një vend fillon një luftë, ndryshon bursa, kemi problematika që nuk kontrollohen nga një vend që nuk prodhon naftë, të paktën jo naftë për makinat, mund të prodhojmë naftë ajo që quhet naftë e rëndë. Po sot jemi në një situatë ku Tirana i është përgjigjur kësaj sfide duke përqafuar si një mundësi. Fakti që është trefishuar numri biçikletave që çdo kanon, që shiten apo që vijnë për të riparuar, se mund të ketë nga ata që kanë pas smoti, edhe më në fund thonë ta nxjerrin nga balkoni ose nga garazhi ku e kanë për ta përdorur. Kjo që është një lajm shumë i mirë që në vend që të dorëzohemi para kësaj sfide apo të vëmë kujen për diçka që sa kontrollojmë dot, kemi përqafuar një mundësi. Ndaj edhe me zipres që ta shohim jo vetëm për hapin e dyqaneve të tilla në lagje,
po të shohim edhe për hapin e kulturës, që sigurisht do pasohet edhe me për hapin e rrjetit të biçikletave. Ne do vazhdojmë këtë vit ta kompletojmë atë që quhet rrjeti minimal i biçikletave, po punojmë me Gizën dhe KFV-n që janë dy agjencitë specializuara të zhvillimit urban, dy agjencitë gjermane. E them gjermane sepse ndonjëherë mendojmë që në Gjermani apo në Francë apo sidomos në Hollandë, në Danimark, vetëm të varfrit përdorin biçikletën. S'është kështu. Ishte në fakt kriza e naftës së 75-s ku vendet e civilizuara të Evropës Veriore thanë e diçka, ne nuk do ankohemi për një gjë që se kontrollojmë dot vet. Ajo që ne mund të kontrollojmë është të adaptohemi ne dhe qytetet tona. Dhe kjo është arsyeja pse është Amsterdami që është apo Kopenhageni ai që është. Po ajo që është një gjë shumë e mirë që ka ndodhur është sensibilizimi dhe i shoferëve. Nëse më përpara të bullizonte ai që kishte makinë, sepse ndihej si mbreti rrugës, ka kuptuar që rrugën do duhet ta ndaj si hapësirë. Taksa paguajnë ata që përdorin biçikletat ose ata që ecin këmbë. Kjo do thotë që nëse jemi të gjithë bashkaksionerë të investimeve në qytet, do thotë do jemi bashkaksionerë dhe bashkëpërdorues edhe të hapësirës rrugore. Dhe më vjen mirë që jo vetëm që ka tolerancë, por edhe shumë për atyre histerive apo legjendave urbane për kursit e biçikletave janë sqaruar. Kur dëgjoj për shembull njerëz që thonë kemi tymshyri, o na uzu kursia makinave, them, po kujto pak, kalonte ndonjëherë makina, thjesht rrinin nga 6 metor të parkuara, por nuk është ajo ishte një kursi për makinat që ti ja morë makinave. Kështu që kur fillojnë mendojnë parking ka qenë parkim ku skalohet dot, pra një kursi që skalohet dot, kështu ka qenë edhe rruga e Kavajës me skumllave të kuqe, kështu ka qenë edhe rruga Zogu i parë. Pra nuk është aty kalonte makina dhe ne ja morëm dikujt, kështu që kur dhe shoferët sensibilizohen dhe kuptojnë që në fakt ai që është me biçikletë nuk është problem, përkundrazi. Imagjino sikur ai të ishte gjithashtu me makinë, do kishte më shumë trafik. Kështu që dhe një shofer duhet të gëzohet sa herë që shef njëri me biçikletë se thotë një makinë më pak qoftë edhe për mua që jam detyruar të përdor makinën. Sigurisht ne këtu nuk do dalim nga logjika, ka njerëz që duhet bëjnë distanca. Dhe sigurisht makina bën sens për ta. Kur Tirana është një rrezë 3-4 kilometra, pra 15 minuta nga kudo, dhe nuk e për të shkuar në një qytet tjetër ose nuk e për t'u ngjitur malit, le të themi në një nga terrenet kodrinore të Tiranës malore, biçikleta bën sens ekonomik, bën sens shëndeti dhe sigurisht është një mënyrë për t'u përgjigjur kësaj krize që po ndodh, që nuk e kontrollojmë dot, por themi mund të kontrollojmë mënyrën se si sillemi vetë. Pra mund të kontrollojmë zakonet tona, tabiatet tona, stilin ton të jetesës. Kështu që uroj shumë që të vazhdojë ky trend i përdorimit të biçikletave. Sot kisha kënaqësi që erdha me një grup të rinj dhe fakti që ata janë të parë që po e përqafojnë. Ne kemi filluar që 3-4 vjetësh në përkopshte mësojmë kurset e biçikletës dhe ideni me gjithë programet me Julin, me gjithë skuadrën janë duke promovuar, Iva me gjithë gjimnazet edhe universitetin, në ditët me trafik apo në ditët e një krize të naftës, ne themi, hajde ndrojmë zakonin, hajde shkojmë përdorim biçikletën apo ecim, sidomos në një vend si Yuni ku përveç një jave që presim shi, ne kemi 300 ditë diell. Për gjitha këto arsye i kemi të gjitha kushtet që ta vazhdojmë këtë trend. Kështu që çuna ju falenderoj shumë, ishte super kënaqësi.